Rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt, do të njihemi tani me një tjetër deklarat live nga Partia Demokratike, është drejtoresha për komunikimin nga Foltoria, Floriana Garo, e ndjekim. Dje, deputeti Ali Bejaj ka njoftuar në kundërshtim të plot me vendimet e kuvendit të Partisë Demokratike të datës 30 prill 2022, dhe rregulloren e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, mbledhje grupi parlamentar për ditën e sotme, si dhe ka shpërndar, duke mos patur asnjë tagër, një dokument që përfaqëson de facto marrëveshjen Rama Basha për propozimin e kandidatit të Edi Ramës nga opozita e emëruar Basha Ali Bejaj. Kështu, Edi Rama, mendimën e dyshes së emëruar prej tij, Basha Ali Bejaj, zgjedh presidentin e tij, propozuar nga pseudo-opozita dhe mendon se mbyll në mënyrën më të turpshme dhunimin masiv të zgjedhjeve të 25 prillit 2021. Në këtë kontekst, marrëveshja Rama Basha Ali Bejaj është një akt tradhtie ndaj 620.000 zgjedhësve që votuan më 25 prill për Partinë Demokratike dhe për opozitën shqiptare. Ky dokument është një akt keqpërdorimi dhe keqshfrytëzimi si një fasadë, por edhe poshtërim nga Edi Rama të Basha Ali Bejajt dhe ndonjë ndjekësi të tyre me farsën e zgjedhjes së presidentit të Republikës. Në këtë marrëveshje, del qartë se kriteret janë ato që janë shpallur nga Rama, por tani, nëpërmjet binomit Basha Ali Bejaj, i paraqet ato si të opozitës. Për të maskuar këtë fakt skandaloz, është vendosur si gjethe fiku një kriter qeshara, sipas të cilit kandidati për president të mos ketë patur 5 vitet e fundit asnjë funksion në shtet. Me këtë propozim, Basha Ali Bejaj duan të rabindin se me kritere ata po përjashtojnë kandidaturat të Edi Ramës, paçka se ky i fundit ka jo 5, por 9 vite në pushtet, dhe si që dihet, kontrolon të gjitha OJQ-t, përfshirë këtu edhe atë të Ali Bejajt. Ky dokument vjen në kundërshtim flagrant me rezolutën e Këshillit Kombëtar të datës 6 maj 2022 për zgjedhjen e Presidentit të Republikës. Partia Demokratike dënon marrëveshjen Rama Basha Ali Bejaj si një akt kundër pluralizmit politik në Shqipëri. Një loje neveritshme me demokratët dhe popullin opozitar, i cili nënshtron këta të fundit për llogari të pazareve me Edi Ramën. Partia Demokratike u bën thirrje deputetëve të saj të distancohen nga loja e ulët Rama Basha Ali Bejaj në kurriz të Partisë Demokratike, popullit opozitar dhe pluralizmit politik në Shqipëri. Faleminderit.